Përfaqësues të artit dhe shoqërisë civile të Kurbinit dhe Lezhës u mblodhën në një aktivitet poetik pranurës së Zogut. Krahas protestave apo lobimeve të shumta për gjendjen e kësaj ure, ata erdhën në një dimension tjetër për të dhënë mesazhet e tyre dhe për të ngritur edhe një herë shqetësimin mbi mundësinë e humbjes së kësaj vepre monumentale. Ndryshe nga herët e tjera në fakt, sot po bëjmë një aktivitet ndryshe, nuk ka më protesta, do të ketë ndoshta dhe me shumë siguri në të ardhmen, por sot kemi vendosur të bëjmë një pasdite poetike, duke mbledhur bashkë jo vetëm institucionet, por autorë të ndryshëm të zonës tonë, duke sjellë pakartë në një vend kaq të bukur siç është ura Zogut, për të cilën ne po luftojmë shumë që ta mbrojmë, dhe të japim mesazhin që kjo urë jo vetëm është lidhse për dy zona të ndryshme, por mund të jetë urë lidhse për artin, por mund të jetë edhe përdorur për arsye shumë të vyera si kjo sot. Sot jemi mbledhur për të deklaruar se ura ka kaluar në 7 monumentet më të rrezikuara të Europës. Dhe kjo fal nominimit ton të qendrës rinore Sebastia, fal gjithë aktiviteteve dhe sensibilizimeve që ne kemi bërë dhe fal asaj mbështetje që na është dhënë nga ana juaj si media dhe unë dua t'ju falenderoj sot ju të gjithë për gjithë punën tuaj të jashtëzakonshme që keni bërë. Ne jemi sot për të deklaruar dhe për të prezantuar përpara jush këtë nominim e cila ka ardhur nga Europa Nostra, duke patur parasysh se është vërtet një monument kulture me shumë vlera e cila është bërë në përzgjedhje të ngushtë nga inxhinier dhe nga arkitekt ndër më të njohurit në Europë dhe është vendosur të kalojë në një nga 7 monumentet më të rrezikuara të Europës. Kjo për Shqipërinë do të thotë shumë, kjo për ne do të thotë shumë, kjo për urën e Zogut do të thotë shumë. Sepse ne shpresojmë që nëpërmjet këtij nominimi të jepet të hartohet një projekt i detajuar nga inxhinier që do të vinë nga Europa për ta parë dhe për të patur në fund një projekt se si mund ta ruajmë dhe më vonë shpresojmë që të kemi edhe një financim nga organizatat ndërkombëtare për ta mbrojtur dhe për ta kthyer në gjendjen e përparshme këtë urë. Nga ana e ministrisë ka patur ndonjë reagim deri në këtë moment? Deri në këtë moment ne nuk kemi patur asnjë reagim, qoftë nga ana e ministrisë, qoftë edhe nga institucionet tjera përgjegjëse për monumentet e kulturës. Shumë e rëndësishme që ne monumentet e kulturës të jetëzojmë duke i kthyer në arena të për aktivitete kulturore të ndryshme, sepse poezia me kulturën është pjesë e kulturës, ashtu sikurse edhe monumentet janë pjesë e kulturës, dhe shumë e rëndësishme që brezave që vijnë të lëmë trashëgimi një diçka që mos jetë vetëm letër, të kemi edhe diçka të prekshme, siç është kjo urë e cila fatkeqësisht nga lavdia e kohës së saj sot është kthyer në një problematik që po rrezikon dita ditës shembjen. Federata Evropiane për Trashëgiminë Kulturore Europa Nostra në dhjetor të 2021-shit përzgjodhi urën e Zogut si një nga 12 asetet më të rrezikuara, ndërsa fal përpjekjeve të shoqërisë civile tashmë ura e Zogut është futur në 7 objektet më të rrezikuara dhe tashmë i hapet mundësia tërheqjes së fondeve për mirembajtje apo rikonstruksion të mundshëm të saj.